Rreth 1000 rekrut shqiptar të Kosovës janë vrarë brenda territorit të Shqipërisë në përfundim të luftës së dytë botërore, në masakrën e Tivarit, ku humbën jetën 3474 persona. Studiuesi Uran Butka në librin e tij më të fundit, Masakra e Tivarit dhe përgjegjësia e shtetit shqiptar, bën bashkfajtor udhëheqësit komunist të shtetit shqiptar të kohës. Pra shteti shqiptar bashkëpunoi plotësisht në këtë masakrë kundër bashkëkombësave të vet. Dhe gjatë rrugës, Kukës, Shkodër, janë vrarë rreth 1000 e ca shqiptarë të dokumentuar. Studiuesi Uran Butka për të shkruar këtë libër është mbështetur në dokumentacionet e shumë arkivave, si të ish Jugoslavisë, Maqedonisë, arkiva e shtetit dhe arkiva e ushtrisë, si dhe në dëshmin e 50 të mbijetuarve. Si pas Butkës, është detyre shtetit shqiptar që të zbardhë të gjithë vërtetën e ndodhur me shqiptarët e Kosovës. Unë e përshëndeta krijimin e një komisioni të imor, shtetëror. Është mbledhur disa herë dhe mendoj që do të gjendet mënyra për t'ja komunikuar jo vetëm shqiptarëve, po dhe botës, se çka ndodhën në Tivar. Një komp, si pas profesor Butkës, nuk mund të jetë plotësisht i lirë nëse nuk e një historinë e ti e duhet të distancohet nga çdo lloj krimi.